Ish-futbollisti i kombëtares shqiptare, Redi Jupi, mendon se Shqipëria ka bërë hapa mbrapa në dy ndeshjet e para të Rolando Maran në drejtimin e saj. Sipas tij, kuqezinjtë duhej të bënin progres nga koha e Silvinjos, por në fakt, duket sikur janë të detyruar të kthehen fillimisht përsëri në nivelet ku la braziliani. Rezultati është zhgënjyes, performanca nuk është e duhura. Patjetër që një humbje në shtëpi me një ekip si Luksemburgu, që është i kuotuar shumë më poshtë se ne, ka zhgënjim. Por nuk na pëlqeu as ndeshja, performanca e ekipit, pozicionimi i lojtarëve. Mendoj se kemi bërë hapa mbrapa në krahasim me kualifikueset e Botërorit. Nuk është kollaj. Tani po e shikoj që ndoshta mbase mbase kemi bërë më mirë se sa mendonim në Botëror dhe nuk do jetë kollaj të mbajmë atë ritëm, atë performancë dhe atë lojë. Kështu që trajnerit dhe skuadrës i hapet shumë punë përpara. Pasojë e moskualifikimit? Nuk besoj, se tani ai është një kapitull i mbyllur. Mendoj që lojtarët nuk është se nuk kanë impenjim apo dëshirë për të treguar, luajtur e fituar vende në hierarki, por gjërat nuk po funksionojnë. Po të shohim, ia falëm 15 minutat e para kundërshtarit. Është e pafalshme që një kundërshtar si Luksemburgu të luajë, të imponojë lojën, të shënojë dhe të bëjë ç'të dojë. Gjatë pjesës më të madhe të ndeshjes ne donim të impononim, të kthenim rezultatin, por ishim jo me ritmin e duhur, tempin e duhur, jo me kthjelltësinë e duhur. Ishin gjëra sporadike, gjëra që ishin më shumë me inat sesa me kthjelltësi dhe qartësi teknike e fizike. Ne duhet të kthehemi ta fillojmë punën aty ku u la. Ne kemi ardhur me Silvinjon deri këtu. Elseid Hysaj zhvilloi paraqitjen e tij të 100 me kombëtaren, në miqësoren përballë Luksemburgut, sfidë kjo e përfunduar me humbje 0-1. Mbrojtësi u nderua pak para fillimit të takimit me një fanellë të personalizuar nga presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, në shenjë të kësaj ndeshjeje të veçantë. Lidhur me këto ndjesi, dhe faktit që mban dhe statusin e futbollistit me më së shumti prezenca me Shqipërinë, Hysaj ka dhënë një intervistë të shkurtër për kanalin e FSHF-së. Po më duket si një fëmijë, që fillon me një ëndërr të madhe, dhe kjo ëndërr mund të bëhet realitet në çdo moment. Elsi i vogël s'e ka menduar kurrë që mund të arrijë të bëjë 100 ndeshje me kombëtare. Elsi i vogël ishte i kënaqur me thirrjen e parë në kombëtare. Tani, Elsi i madh është i kënaqur të vazhdojë rekordet. Me kombëtaren mund të kesh momente të këqija, momente të mira. Por gjithmonë duhet të mendosh që gjithë familja dhe gjithë njerëzit të mbështesin ty për të ecur përpara. Se ti luan për kombin. Dua që të lë një shenjë në kombin tonë. Dua të lë një shenjë për fëmijët e mi, që ta dinë se babai i tyre ka arritur një gjë të madhe në Shqipëri. Krenari mund të jetë fjala që unë mund ta mbyll komplet këtë cikël të 100 ndeshjeve. Tha Hysaj. Kristian Shpendi kishte një mbështetje të veçantë dje nga tribuna VIP e stadiumit Air Albania. Stiven Shpendi, vëllai i tij binjak, ndodhej në Tiranë dhe nuk mund të mungonte në shkallët e stadiumit. Kristiani u aktivizua në pjesën e dytë, ndërsa nuk arriti të ndikonte në rezultatin e sfidës. Vëllai i tij ndërkohë mbetet në pritje të ftesës së kombëtares. Dhe pse shënoi plot 15 gola në Serinë B, duke qenë një ndër lojtarët më efektivë, trajneri Maran nuk e preferoi për miqësoret e qershorit. Shqipëria ndërkohë po vuan në repartin ofensiv, ku asnjë gol nuk u shënua dhe të dyja ndeshjet u humbën. Stiveni mund të transferohet në Serie A gjatë kësaj merkato vere. Së fundmi, emri i tij u shfaq në radarin e Cagliarit. Kombëtarja shqiptare e futbollit ka mbaruar miqësoret e qershorit dhe tashmë do të kthehet përsëri në fushën e lojës nën urdhrat e Maran vetëm në shtator. Ai do të jetë një grumbullim si asnjëherë më parë për Ligën e Kombeve. Kjo pasi UEFA ka vendosur që të bashkojë dritaret e shtatorit dhe tetorit në një ndalesë të vetme, duke bërë kësisoj që ekipet kombëtare të luajnë katër ndeshje radhazi pa ndërprerje brenda dy javësh grumbullim. Kjo do të thotë se fati i pjesëmarrjes në Ligën e Kombeve mund të vendoset menjëherë që në këtë grup ndeshjesh për kuqezinjtë. Ata luajnë të parën më 26 shtator në Tiranë ndaj Bjellorusisë, për të vazhduar tre ditë më vonë në transfertë ndaj San Marinos e më pas më 3 tetor në Finlandë, para se të kthehen përsëri në Tiranë më 6 tetor për të mbyllur sfidat me San Marinon. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësoren e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli ka folur edhe kapiteni i sotëm, Elseid Hysaj. Do të kisha dashur që ndeshjen e 100 ta festoja ndryshe. Jam pak i lumtur dhe pak i trishtuar, është një ndeshje që mund ta fitonim. Të shohim përpara, nëse mendojmë për mbrapa, mund të gabojmë, por të shohim para dhe të rregullojmë gjërat që kemi gabuar. Çunat vijnë nga një kampionat i gjatë, që kanë luajtur gjithmonë. Është i vështirë fundi i kampionatit. Duhet të jemi profesionistë, ta dimë që luajmë për një komb dhe të japim 100% tonë. Kur ka një ndërrim trajneri pas një kompeticioni të madh, sepse Shqipëria arriti në play-off botërori, u kam thënë çunave që është moment i vështirë. Nëse ne ecim mbrapa, do të jetë e vështirë të shkojmë para. Kam folur me çunat. E dinë që duhet të japim më shumë se ç'kemi dhënë sot. Unë kam besim shumë që do ta kuptojmë atë që do trajneri. Kishim pak kohë, pasi ishin dy ndeshje në tre ditë. Unë pres nga vetja dhe nga gjithë lojtarët që të japin maksimumin. Nga fusha, Luksemburgu ka analizuar pikat tona të dobëta. Ne kishim dy-tre raste për të shënuar, por as me Izraelin s'e bëmë dot. Kështu është futbolli, nëse nuk jep 110%, çdokush mund të na mposhtë dhe të na bëjë dëm. Shpresoj që sulmuesit tonë të arrijnë të zhbllokohen, duhet ajo ndjesia e golit. Shpresoj ta rregullojmë këtë gjendje. Kërkoj të jap maksimumin. Për djalin, shpresoj të bëhet futbollist, tha Hysaj. Shqipëria është mposhtur nga Luksemburgu në takimin e vlefshëm në kuadrin e miqësores. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi në favor të miqve, 0-1. Pas këtij takimi ka folur edhe sulmuesi Taulant Seferi. Nga aspekti personal, padyshim që jam ndjerë shumë i lumtur kur mora ftesën, por i mërzitur që i humbëm këto ndeshje. Ndryshimi mes Maran dhe Silvinjos. Po, ndryshimi është se trajneri do më shumë e luajmë më shumë me topin, do shumë kohë që ta ushtrojmë, dhe kemi pasur mangësi. Por me kalimin e kohës do ta përmirësojmë. Mbrojtës i djathtë? E vërtetë, edhe në fillim të javës e kam bërë në stërvitje. Nëse trajneri më sheh në këtë pozicion, jam i gatshëm për të qenë edhe aty. Ku mund të luash më mirë? Kam shumë dëshirë të provoj thellësinë. Edhe aty ku po luaj te klubi im, jam ndjerë shumë mirë, tha Seferi. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësoren e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli, ka folur edhe Julian Shehu. Kur vjen një trajner i ri, natyrisht që ka idetë dhe vizionin e vet për lojën. Ai kështu zgjedh edhe lojtarët për formacionin dhe mënyrën se si ne luajmë. Janë shumë pak ditë që ne të përshtatemi me idetë dhe vizionin e trajnerit. Janë dy module krejtësisht ndryshe nga ato që kemi luajtur më para. Na duhet akoma kohë për të luajtur me vizionin e Maran. Titullar? Për mua ka rëndësi të fitojë kombëtarja, jo nëse luaj nga minuta e parë apo në të shtatëdhjetën. Do të jap maksimumin tim për aq minuta sa do të jem në fushë. Besoj se do të jemi gati për shtator. Ajo koha nuk është e shumtë, por besoj që nga këto dy ndeshje kemi marrë mësime se ku duhet të përmirësohemi. Shpresoj që të rregullojmë gabimet dhe të jemi gati. Fjalim nga trajneri pas ndeshjes? Jo, thjesht na tha dy-tre detaje që kam dëshirë t'i lë brenda dhomave të zhveshjes, tha Shehu. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësoren e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli ka folur edhe trajneri Rolando Maran. Si ndihem? Impenjimi ka qenë i madh, por nuk është rezultati që donim, nuk kemi bërë mjaftueshëm mirë. Po i paguajmë edhe gabimet që në raundin kualifikues. Këto dy ndeshje vlejnë për ta njohur skuadrën më mirë dhe për të përmirësuar këto gjëra. Duhet të jemi të zotë për të parë se çfarë gjërash nuk janë bërë mirë në këto dy ndeshje. Edhe nga pësimi i golit shumë herët u çekuilibruam dhe dëshira për të gjetur golin na bëri të linim hapësira. Janë disa gjëra që kanë ndodhur në këto dy ndeshjet që nuk duhet të ndodhin dhe t'i përmirësojmë. Janë elementë që unë i kam piketuar nga këto dy ndeshje. Skema, e përshtatshme për lojtarët që kemi? Hierarki lojtarësh? Në hierarkinë e lojtarëve ka lojtarë që unë po i njoh. Disa lojtarë kanë ardhur me pak minuta, ka qenë sezon i gjatë, e kemi paguar pak me gjendjen fizike të tyre. Më ka shërbyer për të njohur lojtarët dhe reflektuar mbi ta. Pyetja e parë është e vërtetë për mbrojtjen, pasi provon disa gjëra dhe vuan për shkak të vështirësive. Janë gjëra që duhet të reflektojmë. Janë dy tekste të rëndësishme që më shërbejnë shumë për vazhdimin. 180 minuta pa gol, ide e qartë për sulmin për të zgjidhur këtë problem? Këto dy humbje peshojnë shumë, sidomos para tifozëve. Prisja përmirësime nga ndeshja e parë, por nuk ka ndodhur. Duhet marrë parasysh edhe ana psikologjike, me lojtarët që janë ende të zhgënjyer për moskualifikimin në Botëror.